Skandalin në bashkinë e Kuksit pas stafedicit, apeli i GKK merr vendimin edhe për Alma Kaçin. Apeli i GKK ka marr vendimin duke dënuar me një vit burg Alma Kaçin. Lajmi konfirmohet nga mediat. Gjykata vendosi deklarimin fajtore të Kaçit për kryerjen e veprës penale korrupsioni aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor parashikuar nga neni 245 i kodit penal dhe dënimin e saj me një vit e 6 muaj burgim. Duke aplikuar gjykimin e shkurtuar, ajo dënohet përfundimisht me një vit burg.